Jemi në stinën e verës, një stin ku nevoja për të pasur dhe për të konsumuar sa më shumë lëngje është shumë e madhe, nevoja për të kujdesur për ushqimet që konsumojmë, patjetër që është e madhe dhe kujdesi duhet shtohet, por do të përqendrohemi tek fëmijët. Do të kemi në studio është bashkuar mjekja pediatre Sonila Brati, mirëmëngjes, mirëserdhë doktoresha, për të folur pak për viruset e stinës në këtë stin të nxehtë ku duket ndonjëherë sikur nuk sëmurohet shkolla, por mua më duket sikur më shpesh mund të sëmurohet gjatë verës, sëmuren fëmijët, sesa gjatë stinës së dimrit. Flitet që jemi në pikun e virozave, ka shtuar numri rasteve të fëmijëve që preken nga virozat e stinës? Po ne këto ditë në fakt evidentojmë një shtim të rasteve që ka filluar, unë mund të them që nga periudha e majit, ne kemi një rritje të rasteve dhe të virozave dhe të fëmijëve që drejtohen qoftë në qendra shëndetësore, qoftë edhe në urgjencë pediatrisë për të marrë shërbimin e duhur, por që ka një rritje në fakt, edhe këto ditë vërejnë që ka një rritje edhe të rasteve tek fëmijët me COVID-19, pra një rikthim të saj, edhe tek të rriturit në fakt, sepse ka një periudhë gati 2 javore që evidentohet një rritje 947 ishte numri i ditës. Po, është një shifër shumë e lartë për 2 ditësh nga raportimet që bën ministria dhe që i bie parafërsisht 1 në 2 apo 1 në 3 të rritur të jenë të prekur me COVID-19. Unë mund të them te fëmijët më pak, sepse tek fëmijët qarkullojnë shumë edhe virozat stinës, edhe viroza në fakt që kanë shumë problematika brenda, kanë një temperaturë të lartë që shkon ditë të tëra, që mund shkoj 5 ditë, po mbase edhe më tepër. Po ç'është kjo temperaturë 5 ditë? Po është një temperaturë në fakt që jo vetëm që është shumë e lartë ditët e para, të paktën të parën dhe të dytën, po është shumë e vështirë shpeshherë të dominohet, sepse nga një situatë virale, ato shpeshherë komplikohen dhe kalojnë edhe në situatë edhe në infeksione bakteriale, që mund të jenë qoftë ato infeksione të rrugëve ciprëme respiratore, qoftë probleme të që nga problemet e veshit, që nga problemet të shtuara në fakt anginave purulente ose bajameve qelbëzuara, mund të bëjnë komplikime që mund të shkojnë nga një laringotracheit të thjesht në një bronshit edhe pak më pak në bronkopneumoni, jo se nuk janë prezente, po janë. Kështu që ajo fillon si një virozë thjesht, pra me një temperaturë dhe pastaj komplikohet edhe shkakton ato problematikat e tjera dhe temperatura zgjat më shumë ditë edhe pastaj shpeshherë është i domosdoshëm edhe i nevojshëm edhe mjekimi me një antibiotik apo me ndonjë gjë tjetër. E kuptoj. Ato që dominojnë më së shumti janë virozat e stinës, aty doktoresha. Po si duhet ta kuptoj një prind, patjetër mendimin e mjekut, nëse fëmia ka një viroz të thjeshtë apo është i prekur nga virusi COVID-19? Ka mbivendosje dhe mbivendosja sjell komplikacione më mbrapa tek fëmijët? Po, në fakt, ende vazhdon të ndaj, unë kam thosë sa herë që vazhdon të ndaj tamponin, në fakt, edhe është e vështirë që të bësh dallimin mes një COVID-19 dhe një viroze nëse ti nuk bën tamponin, sepse për fat janë thuese të njëta simptomat, pra një viroze mund të filloj me temperaturë të lartë, edhe një COVID mund të filloj dhe me temperaturë të lartë, pra ne kemi parë të ditë fëmijë që janë prekur që kanë pas temperaturë deri 39.5, dhe paka shumë pas të njëta simptoma që mund të jetë dhimbje kokës, dhimbje fytit, një rrufe thjesht, një lodhje që mund të tregojnë fëmijët, çështje gastrointestinale, diare ose të vjella, kështu që janë pak a shumë të njëjtat simptoma dhe rapid testi është e vetmja gjë që e ndan. Pastaj dhe ekzaminim me shtesën e bëjmë nëse situata komplikohet. Tani në fakt prindërit e kërkojnë vetë ta bëjnë rapid testin, edhe nëse ne ju themi që duhet të bërë për të ndarë nëse është një viroz apo është një COVID-19, e duan ta bëjnë e para për të identifikuar rastin dhe e dyta për të ditur se si duhet sjell me këtë fëmijë, pra që ai të mos ketë kontakte me fëmijët tjertë, mos bëhet pastaj dhe transmitimi infekcionit që të kenë një farë mbrojtje në shtëpi edhe nga gjyshërit edhe nga pjesëtarët e tjerë të familjes. Pastaj, komplikacione sigurisht që edhe një viroz për edhe COVID mund të ketë. Ne për fatë mirë në një periudhë të gjatë kohë, gati 2 vite që kemi prezent COVID-in, rastet komplikacione me fëmijë nuk është të kemi pasur. Fatmirësisht. Patjetër që një fëmijë që ka shprekur me COVID mund të ketë bërë deri dhe pneumoni intersticiale, po raste më të ralla, rastet pastaj më të vështira është dashur të trajtohen në qendër spitalore, në pediatrinë efektive, atje ku ka qenë edhe pavioni duhur për rastet me COVID, po pjesa më e madhe rasteve janë trajtuar me ne, një pjesë e mirë e tyre janë trajtuar pa antibiotik, sepse në çundat e rasteve vet COVID-19 nuk është se do një antibiotik, pra duhet më tepër trajtuar me antibiotik. Është një kërkesë virale, po. Është një kërkesë virale, kështu që janë trajtuar nga ne, por që për fat mirë komplikimet tek fëmijët pak kemi patur.
Gjatë saj periudhe, testinës së verës, kur temperaturat janë të larta, nëse ndaj moshat pediatrike 0 deri në 5 vjeç dhe pastaj 5 edhe më lart ndoshta, çfarë këshilloni prindrit, si duhet t'i trajtojmë fëmijët edhe kur nuk janë të sëmurë, që të mund të minimizojmë ose të parandalojmë sëmundjen, virozat, çështa jo nën, ai prind i cili nuk shqetësohet kur fëmia fillon të bëjë një temperaturë. E vërtet edhe kjo moshë u thoni 0 deri 5 vjeç në periudhën e verës është më e prekur për faktin sepse shkollat janë të mbyllura dhe në përshkolla fillon minimizohet, pra mosha shkollore minimizon virozat, nuk ka më prezencë të tyre. Ndërsa mosha e kopshteve dhe çerdheve janë më të prekur edhe për faktin sepse tani që vera ka nisur ka një ribashkim të grupeve, fëmijët janë më shumë nëpër grupe, frekuentojnë më shpesh plazhet, pishinat, probabiliteti që të sëmuren dhe atje kanë më të lartë, ka më tepër mbipopullime, vijnë emigrant nga jashtë, pra do të thonë ka disa shtime të rasteve. Megjithatë, ne në fakt në këto ditë që kanë qenë super të nxehta, prindërve ju rekomendojmë sa herë dhe japim shpesh herë këshilla, duke thënë që duhet të kufizojnë patjetër këto orare të pikut të daljes së fëmijëve, po edhe të moshuarve dhe të grave shtatzanes, është një kategori kategori risku shumë e lartë për të prekur nga goditja e nxehtit që është një patologji e cila sjell komplikacione shumë të rënda. Pa diskutim ushqyerja është një pjesë shumë e rëndësishme. Të gjitha frutat edhe zerzavatet në këtë stin që kanë një përvajtje të lartë uji, duhen dhënë dhe duhen konsumuar, pra duhen shtuar më tepër në menunë e tyre, duhet të jenë të hidratuar thuajse tër kohës, pra duhen dhënë lëngje që uji është e para gjë, qumshti i gjirit tek fëmijët që janë të porsalin apo formulë nëse nënat nuk ka e kanë një ushqyerje me gji, lëngjet të tjera, pa diskutim, lëngjet e bëra vetë në shtëpi, gjyra jo të konservuara që kanë probabilitet më të lartë pastaj të preken edhe nga ndonjë helmim apo nga ndonjë intoksikim që mund të bën, përgjithsisht në këtë periudhë duhen shmangur, sigurisht pastaj çuarje në plazh, rekomandimi disa këshilla atje sepse mund të kenë probleme të lëkurës, edhe në këto kohë shtohen në fakt edhe problematikat e kurës që nga të dermatite, problemet e pickimeve, mbajtja e rrobave të leta, e gjërave të pambukta, ajo e rrobave me ngjyra të errta dhe kondicionerët, që është një pjesë shumë e rëndësishme për të thënë. Kondicionerin si e këshilloni në një shtëpi që ka fëmijë, çfarë duhet të bëjnë prindrit? Po prindrit në një shtëpi që kanë fëmijë edhe këto që kanë fëmijë të vegjël fare, pa diskutim që rekomandohet kondicioneri, sepse në fakt prindrit shpeshherë bën një gabim të tillë duke mos e mbajtur kondicionerin fare, pra duke mos e ndezur tër kohën kondicionerin. Duke qenë që temperatura jashtë është shumë e nxehtë, nëse ti nuk mban dhe kondicionerin në shtëpi dhe nëse hap dritare të gjitha ajri ngrohtë futet brenda dhe bëhet shumë tepër vap. Kështu që në periudha kohë caktuara, pra duhet hapur dhe duhet fikur me alternime. Alternime dhe një temperaturë konstante që mund të jetë 25 deri 27 gradë, sigurisht që duhet mbajtur. Jo të mbahet 20 gradë, sepse është një anormalitet pastaj, duke qenë që jashtë është 40 dhe diskordanca shumë e madhe dhe pastaj probabiliteti që ai të sëmurë është më i lartë. Folet për plazhin. Shumë prindër po bëhen gati për të shkuar në plazh, për të çuar fëmijët në plazh, të vegjël në moshat që thamë, po edhe fëmijët deri në moshën 18 vjeç, fëmia pa çka se kur kalon mosha adoleshencës ju duket vetja më të rritur. Çfarë këshilloni, çfarë duhet ketë me vete, valixhe përveç rrobave, valixha e një fëmie? Që nuk duhet i ndajnë asnjë moment në plazh. Në natë që kanë fëmijë e din shumë mirë çfarë duhet marrin. Po, e din shumë mirë në fakt dhe ne jo themi sa herë që duhet të kenë disa gjëra, disa elemente të domosdoshëm për t'i marrë në plazh. E para nuk duhet mungojnë këto antipiritik të temperaturës, qoftë një paracetamol, qoftë një ibuprofen, patjetër. Një preparat që mund të jetë për diarenë ose për të vjellat, pa diskutim sepse shpeshherë. Çfarë këshillohet në këto raste, doktoresha? Po në të tilla raste rekomandohen një probiotik dhe një rehidrues nga goja, që do thot një X preparat probiotik për të parandaluar diarenë, sigurisht për të rregulluar edhe florën e zorëve, dhe një rehidrues nga goja ose një e thon në gjuhë të thjeshtë, një trisol nga goja që mund të jetë një serum i marr në mënyrë orale për të parandaluar dhe për të mos përfunduar fëmijën në. Nëse nuk ka mund të përgatitet në kushte shtëpie, ujë, pak kripë, pak sheqer. Sigurisht mund përgatitet edhe ajo, patjetër. Faktin kështu bëj dikur. Patjetër, po, pavarësisht se vetë këto bustinat që jepen për të vjellat kanë disa preparate shtesë, kanë disa minerale shtesë, pra që në një formë apo në një tjetër kompenson të gjitha lëngjet e humbura. E rëndësishme është të kenë një antialergjik, patjetër, sepse ne kemi qenë në një periudhë gjatë alergjisë, duhet të thënë kjo që tashmë janë të pak më të ulta dhe më të minimizuar apo që duhet ta kenë sepse mund të ketë një pickim, një gjë, mund të japë një reaksion të momentit, po shpeshherë edhe shumë ushqime mund të
japin probleme alergjike, një mjekim i cili është kundra pickimeve dhe ai është shumë i rëndësishëm për tu marrë me vete. Në formën e kremit, në formën e kremit ose në formën e gelit, ndonjë spray për fytin sepse shpeshherë faringitët janë prezente apo dhe një spray për hundët për atë rrufën. Një ilaç për veshin patjetër. Ilaç për veshin pa diskutim sepse problemet me veshin në këtë periudhë shtohen. Këto janë gjërat që janë shumë të domosdoshme për tu marrë me vete në pushimet verore. Gjatë verës, a këshilloni që fëmijëve t'ju jepen po themi për shumë vitamina D me pika për fëmijët, apo suplemente të caktuara për rritje imuniteti, forcim imuniteti, të cilat ndoshta merren gjatë stinës së vjeshtës, a ndalohen gjatë stinës së verës, nuk duhet konsumohen dhe probiotikët, në cilat raste këshillohen, doktoresha, dhe për cilat mosha? Tani, multivitaminat në fakt... Multivitaminat, se mos për më... Multivitaminat, pa diskutim që është një... janë shumë të rëndësishme në fakt për të dhënë edhe vitamina D, sepse ne shohim që problemet e fëmijët me deficiencat vitaminës D, në fakt edhe të këtë rriturit, nëse çdo njëri nga ne bën vitaminën D, shikon që aty ka një pamjaftueshmëri ose një deficiencë vitaminës D, pavarësisht se ne jemi një vend që ka një diell në mënyrë të zakonshme. Nuk e di pse ndodh kjo në fakt dhe ne u rekomandojmë shpeshher fëmijëve nga moshat 0 deri 3 vjeç që vitaminën D ta marrin tuajse pa ndërprerje. Në formën e pikave. Sigurisht, pra jo fillohet që në moshën 2 muaj dhe pastaj deri në moshën 3 vjeç. Ndërsa përsa i përket multivitaminave, ato janë shumë të rëndësishme për të dhënë në periudhën e vjeshtëdimrit, që virozat janë shumë herë më të larta, që virozat janë më agresive, duke qenë që ulen temperaturat edhe janë njerëzit janë më të mbledhur, janë më predispozuar për të smurur. Dhe sigurisht që duhen dhënë patjetër sa herë që një antibiotik jepet. Pra nëse një fëmijë merr antibiotik, është shumë e domosdoshme që çojërohet me një multivitamin, në mënyrë që vetë antibiotiku bën një farë rënje të rezistencës dhe vitamina kompenson zona të rënjen e imunitetit që bën. Mund bëhet pastaj sigurisht nëse fëmia ka një anoreksi, nuk u shjehet mjaftueshëm, nëse ka ndonjë anemi, janë pastaj elementë të tjerë që jepen, pra mund të jetë një suplement hekuri apo mund të jetë hekur mirëfillt në rast se ka ndonjë anemi ferodeficitare, por që në periudha kohë të caktuara. Në periudhën e verës duke qenë që temperaturat janë shumë të larta, më tepër fëmijët duhet konsumojnë fruta, zerzavate të stinës, përgjithsisht rekomandohet që multivitaminat ndërpriten po edhe vitamina D, sepse frekuentojnë plazhet edhe e marrin atë nëpërmjet diellit. Pastaj duhet rifilluar në periudhën e shtator-tetorit. Po probiotikët, në cilat raste përdoren? Duket sikur marketingu e ka bombarduar pak këtë pjesën, përdorimi probiotikëve dhe më duket sikur ndonjëherë ne prindrit bëjmë gabime dhe përdorim vend e pavend. Kur duhet përdorur? Po probiotikët në fakt e vërtetë është që shpeshherë edhe vet mjekët apo edhe vet prindrit i marrin në farmaci edhe pa ardhur fare tek neve. Megjithatë probiotikët duhen përdorur e para sa herë që një antibiotik jepet, për shkak sepse vet antibiotiku shkakton një lloj prishje të florës së zorrëve dhe mund të japë problematika që mund të jetë e para gjë mund të jetë diareja, pra myku. Nëse ti e përdor dhe mykun, nëse ti e përdor mbi një javë mund të ketë problematika të tilla, sigurisht në rastet e diareve ose të gastroenteriteve, kryesisht në këto raste. Shumë e japin edhe në rastet të ndonjë parazitoze, apo të ndonjë problemi gastroenterit që mund të jetë një salmonelë apo në një shigel, që këto janë shumë të rralla dhe nuk para kemi raste në vendin tonë. Po në tilla raste është domosdoshme. E kuptoj. Ndërkohë, shtimi i rasteve me Covid ju that, a ka shtim rastesh me Covid tek fëmijët pak të në bastë të informacioneve të uaja? Sepse ka tek të rriturit, po... Po, tek të rriturit ka shumë në fakt edhe raste që shtojnë çdo ditë, po edhe tek fëmijët ne vërin që të ketë një rritje të raste. Megjithatë, unë dua të them që krahasimisht për periudhën e janarit, ku ishte një tjetër variant që dominonte, tani janë nën variantet e tij, ka më pak fëmijë sesa të ka më pak fëmijë se sa në periudhën e janarit. Pra, nëse ne në janar kishim shumë pa fund vizita, edhe nëse bënim tampon, mund të dilin edhe 7 fëmijë apo 8 fëmijë apo dhe 10 fëmijë në ditë me Covid. Ndërsa tani unë mund të them që nëse ne bëjmë 10 rapid teste ose mbas edhe më pak, sepse nëse ai ka një infekcion tjetër, pra ka një infekcion bakterial, sigurisht që ne japim mjekime dhe nuk është se i çojmë për rapid teste, mund të ketë një apo dy fëmijë, pra ka më pak, ose mund të mos ketë fare. Por që janë shtuar, pa diskutim, unë mund të them që unë kam për një periudhë gati 10 ditore, 10 fëmijë me Covid. Pra,
një në ditë ka ditë që mund të mos ketë. Është një shifër normale. Është një shifër normale, nuk është e ka rritje të ra. Unë nuk di pastaj se si është në spital, aty mund të ketë shumë më tepër sepse aty është e gjithë Tirana që shkon dhe mund të ketë shumë më shumë ndërsa tek ne jo aq shumë sesa në periudhën krahasimisht me periudhën e janarit, po që ka një shtim të fëmijëve me Covid sigurisht që kjo është prezente. E kuptoj. Një pyetje tjetër, shpeshherë lind debati ndoshta mes miq, po edhe më pak është bërë televizive kjo gjë, më pak është diskutuar dhe më pëlqen ta përmendim shpeshherë. Ka një mendësi të madhe të shtuar kohët e fundit të prindërve të cilët janë kategorikisht kundër vaksinimit të fëmijëve. Pranojnë të bëjnë vetëm vaksinat që janë detyrueshme në maternitet dhe pastaj në momentin që dalin nga materniteti nuk i bëjnë fëmijës më asnjë vaksin. Në këndvështrimin tuaj si mjekë pediatre, çdo të thotë kjo? Është e gabuar, është e mirë, kanë të drejtë të zgjedhin vetë? Si e mendoni? Po, absolutisht është e gabuar në fakt, sepse vaksinimi është një proces shumë rëndësishëm mjetësor, të mbron ne vetë, po fillimisht fëmijët nga shumë patologji të rënda edhe nga shumë sëmundje infektive që në fakt nëse të zën probabiliteti që të kesh komplikime dhe raste të rënda janë është vërtet i lartë, është shumë i lartë, sepse ndonjëherë mund të jenë dhe fatale për jetën, po që ka një lloj refuzimi edhe një lloj hezitimi ne e shohim në fakt edhe në periudhën e pandemisë pati realisht një rënje edhe të vaksinimeve, po kjo edhe për shkak të frikës, edhe për shkak të mosardhjes në qendra shëndetësore dhe për të mos pasur kontakte edhe me persona të smur, po në fakt vazhdon të ketë një lloj hezitimi. Hezitim në fakt ka kryesisht për vaksinën e fruth rubol parotitit, që është një vaksinë e cila bëhet në moshën 1 vjeç, më mërënjishi dhe pastaj një rivaksinim në moshën 5 vjeç. Shumë në fakt e lidhin, shumë prindër e lidhin me faktin që nëse e bëjnë atë vaksinë, probabiliteti që fëmia të ketë probleme të spektrit autik mund të jetë shumë e rritur. Gjë që në fakt është e pa provuar shkencërisht edhe prindrit në fakt pretendojnë shumë herë gjëra që janë edhe pak të çuditshme, mund të them, sepse mendojnë që një fëmijë në moshën 1 vjeç duhet të flasë. Kjo është një lloj absurdi sepse fëmia mund të flasë edhe 2 vjeç, mund të flasë edhe pak më tepër. Pra, e rëndësishme është që ai në moshën 1 vjeç të marrë të gjitha komandat që ti jep, pra çdo gjë që ti i fle dhe çdo gjë që ti thua, të ketë reagimet e veta dhe pa diskutim disa fjalë të thjeshta. Ti nuk mund të pretendosh në moshën 1 vjeç ai të lidhë fjali të plotë, është absurditet. As në moshën 2 vjeç kjo gjë nuk mund ta bëj. Kështu që e lidhin këtë gjë me këtë fakt dhe mendojnë që duke i bërë vaksinën pastaj mund të ketë të tillë probleme. Dhe e zgjasin pafund të bërjen e vaksinës, shpeshherë që janë në moshën 2 vjeç, ku pastaj pa diskutim probabiliteti që ajo vaksinë të ketë efekt bie, sepse kur kalon mosha, çdo moshë ka vaksinën e saj, edhe pastaj për rivaksinimet është e njëjta gjë, shpeshherë riçojnë edhe në përkopsh edhe në përçerë dhe këtu duhet ta them që mund të kenë shumë pak vaksina, pra mund të ketë vetëm bazalin, ajo që bëhet në moshën 2, 4, 6 muaj dhe mund të mos kenë fare fruthin dhe mundësia që ai fëmijë pastaj të marrë fruthin, sepse raste me fruth në Shqipëri kemi pasur edhe para pandemisë. Pa diskutim. Është epidemi fruthi kur shpërthen në mes. Është punë lijes së dengve. Është vërtet, fruthi ka një agresivitet jashtëzakonshëm dhe ka një shpërthim shpeshherë vetë mjeke të që merren me procesin e vaksinimit tonë që shpeshherë shpërthen dhe nëse shpërthen ka më tepër mundësi se sa dhe vetë Covidi. Pra ka një lloj agresiviteti shumë të madh dhe probabiliteti dhe mundësia që të bëj komplikacione vetë fruthi është shumë i rritur. Pra prandaj them që mund të jenë shpeshherë edhe fatale, kështu që vazhdon të ketë një refuzim, vazhdon të ketë refuzim edhe në fakt edhe për shpeshherë edhe për vaksinën moshës 2 vjeç, dhe ato janë të gjitha pastaj rivaksinime, difteria, tetanozi, pra janë shumë sëmundje që pas moshës 2 vjeç kur është vaksina e radhës, 5 vjeç më pas? 5 vjeç është vaksina e radhës, është doza e dytë e fruth rubol parotitit. Pra janë 3 sëmundje po parotiti çfarë është? Parotiti janë shytat. A janë shytat? Rubeola dhe fruthi janë të treja që bëhen në një vaksinë. Të shpresojmë të ndërgjegjësohen sepse është e gjitha në të mirë të shëndetit, aq më tepër që janë vaksina që nuk janë shpikur sot. Absolutisht, por kanë studiuara prej shumë vite, shumë vite të studiuara dhe të testuara. Shumë vite, vërtet. Doktoresha, unë të falenderoj që ishe në studio. Faleminderit. Ju uroj punë të mbarë dhe shpresoj që të keni sa më pak punë në kuptimin e mirë të fjalës sa i takon virozave dhe shtimit të lartë të fëmijëve të prekur me Covid. Faleminderit. Në këtë sens e kisha. Faleminderit shumë për gjithë kontributin që jepni.